Do të lidhemi tani me zonjën Flora Nikolla, me themeluesin dhe organizatorin e këtij konkursi për të na njohur pak më tepër me detajet nga ky konkurs. Zonja Nikolla, përshëndetje. Përshëndetje, ju uroj gjithë të mirat sërish. Ja ku takohemi mbas disa ditësh së bashku. Tashmë çdo gjë ka mbaruar, emocionet janë fashitur, ndjeta e lodhja e kësaj pune të jashtëzakonshme do thoja, por që gjithsesi u ka përfunduar me shumë sukses dhe kjo na bën të ndihemi mirë. Si ka shkuar i gjithë ky organizim, gjithë ky konkurs? Sigurisht ka pasur rrugën e ti, rrugtimin e ti, ka filluar që në fillim të këtij viti, është hapasapi, pasaj është krijuar juria e përbërë do të nga personalitetet njohura të artit dhe kulturës, mbash shqiptare do të pra nuk ishin vetëm njerëz nga Shqipëria ose personalitete nga Shqipëria, por dhe nga Maqedonia, ashtu dhe nga Kosova, sekundërisht e rasti i Mingen Arllatit, pedagoge, shkrimtare, një zonjë cila është shumë e kultivuar në fushën e të drejtave të njerëzit, ashtu dhe të femrës. Po, kështu ishte zoti Daud Dauti nga Maqedonia, kryeredaktori Flakës së Vllazërimit, edhe këtu një personalitet në fushën e gazetarisë publicistikës edhe të shkrimtarisë në Maqedoninë e Veriut. Për të mos folur pastaj për pjesën tjetër të jurisë, që ishte për të gjithë njohim nga zonja Alda Bartyli, Zamira Kita, Reza Xhaxhiu, Fatmir Toçi, e kështu me radhë, domethënë. Kështu që ishte një ekip që punuan fort. Ne qëllimi ynë kryesor i këtij edicioni të parë të konkursit të satirës dhe të humorit ishte krijimi një harte gjeografike për të ditur cilët janë autorët, ku janë autorët që shkruajnë këtë lloj letërsie, e cila është një letërsi e vështirë, shumë e rëndësishme në një shoqëri, por që për një arsye apo për një arsye tjetër gjithmonë duket sikur lihet në vendin e dytë, ndërkohë që ajo është shumë e vështirë sesa letërsia që ne lexojmë ose të letërsia e përditshme, si thua. Kështu që për mua kjo si themeluese e këtij çmimi, e këtij konkursi, ndihem mirë që ne arritëm të përzgjedhim në këtë edicion të parë 40 autorë nga gjithë bota, pra shqiptar nga gjithë bota që shkruajnë këto letërsie, nga të cilët mundën të vinë edhe në këtë kohë të vështirë që po kalojmë për shkak të deltës, rreth 25 prej tyre. Sekondër erdhën nga Kosova, erdhën nga Italia, pra ishte një gamë gjerë artistë, shkrimtarë, të cilët erdhën dhe morën pjesë në këtë aktivitet i cili me të thënë të drejtën kishte një agjendë shumë të gjeshur, por që ato pavarësisht lodhjes që ndodhin disa raste e përballuan mirë, shijuan edhe liçenin, shijuan edhe ushqimin e mrekullueshëm këtu në Tushemisht, por njëkohësisht ishte dhe shumë serioz, do të thoja, në të gjitha takimet që apo aktivitetet që ne organizuam gjatë këtyre 3 ditëve. Kështu që vërtet ndihem mirë që mundëm edhe të përzgjedhim në mendimin sigurisht të jurisë edhe çmimet në poezi në prozë që konkretisht ishin zoti Agron Goga çmimin e parë në prozë edhe Fatmir Mustaj çmimin e dytë në prozë, çmimin e parë në gjininë e poezisë, pra kur flasim për poezi këtu përmendet futet edhe poezia satirike, ashtu edhe fabula ose të gjitha zhanret që hyn tek poezia. Pra nuk është vetëm poezia mirëfilli si gjini. Zoti Jani Duri u nderua nga juria pra me çmimin e parë në poezi dhe zota Dailis është poet nga Prishtina, Shqipëri, Underu. Ku bazua juria për dhënien e këtyre çmimeve ose vlerësimeve të konkurentëve? Duke parë shumë të vlerësimin juris, duam që të vlerësohet te përsesa autori. Do nisu nga fakti se nuk ishim vepra mirëfillë. Pra nuk ishim shpallur një konkurs mirëfilli që në fillim
për shumë të vite ose para 2 vitesh për një vepër humoristike. Dhe prandaj, duke referuar krimtarisë të tyre artistike në këtë gjini, dhe duke u mbështetur në vepra që ata sollën në kuadrin kohor të 2-3 viteve të fundit, u vlerësua më tepër autori, duke u bazuar pikërisht tek vepra që kishim. Mbas 2 vitesh, kur kjo të jetë konsoliduar, tashmë kemi një fizionomi më të qartë të këtij konkursi, sigurisht që sikundër ndodh në këtë konkurs do të caktohet dhe një temë ose do të kemi një organizim ndryshe, të cilin si stafe kemi vendosur kemi në një gjë finale konkurrencë. Që ata tendo të kanë një kohë të por ata duajnë ne kemi taktuar prezent tomo në këtë konkurs. Zonja Nikola, edhe një pyetje, a do të ketë sërish një aktivitet, një organizim të tillë mbas e vitin e ardhshëm? Sekondër e kemi thënë Bashkia Pogradec, duke evokuar figurat e njohura të qytetit, në konkretisht Niko Nikolën, propozuan që të organizoj për vit një aktivitet në nder të fi personalitetit të artit dhe të kulturës. Dhe që, ne që në kryet herës, si në nisje, kemi menduar që një vit të organizojmë një aktivitet ndërkombëtar atë të karikaturës, kundër u organizua dhe vitin e kaluar, pra të organizojmë një bienale ndërkombëtare të karikaturës. Vitin e kaluar me plot sukses në arritëm të afosin Shqiprin në hartën ndërkombëtare të karikaturës, që ishte parë që Shqipëria mori pjesë, dhe vërtet ishte një aktivitet që shënoi një arritje, do të thoja unë, ndërsa një vit tjetër kemi letërsinë humoristike satirike në plan mbarkombëtar. Plani mbarkombëtar duhet kuptuar, duhet kuptohet ashtu si kundër letarës dhe në fillim, pra do jenë të gjithë autorët shqiptar në botë që shkruajnë këtë lloj letërsie. E quajmë mbarkombëtar sepse presupozohet që në këtë konkurim të marrin pjesë vetëm autorë shqiptar, por që jetojnë në vende të ndryshme të botës. Zonja Nikola, ju falenderoj që ishit edhe sot me ne. Faleminderit ju dhe juroj shumë sukses. Faleminderit.